Ministri i Arsimit, Sportit dhe Rinis Besa Shahini përmes një video mesazhi ka adresuar çështjet e testeve maturës dhe tabletave në shkolla. Ajo shpreh se testet e maturës nuk do përfshihen tema që nuk janë zhvilluar në shkollë. Personat që hartojnë testet e maturës janë ekspert në fushat e tyre. Ata kanë konsultuar gjithë librat shkollor, e kanë parë se deri ku në kurrikul ka arritur secili libër dhe kanë hequr pjesën e fundit pra temat që janë mbuluar gjatë kohës sa kemi punuar në kushte shtëpie. Pas hartimit të listës së temave, ato e kemi ndarë me mësues të klasave të 12-ta të sigurohemi se jemi në rregull, pra se kemi hequr nga lista gjitha temat që nuk janë zhvilluar në klas apo shkolla specifike. Sipas shahinit të testit maturës, do të ketë pyetje nga klasat e 10-ta, 11-ta si dhe nga klasat e 12 për temat që janë zhvilluar për sa kohë nxënës kanë qenë ende duke mësuar në shkollë.